Përshëndetje, sot do të flasim për piramidën e Keopsit në Egjipt. Piramida e Keopsit, ose siç njihet ndryshe me emrin Piramida e Madhe, është e vetmja nga 7 mrekullit e botës që i përket periudës së lashtësisë, por që ka mbijetuar deri më sot. Mosha e strukturës është 4500 vjet. Është dashur vërtet një punë e madhe për të ndërtuar kjo strukturë. Mendohet që 120.000 egjiptian për afro 20 vjet kanë punuar për të ngritur këtë piramid. Në të, ata ngritën një varë të madh të faraonit. Ajo u ndërtua pra nga faraoni Keops gjatë viteve 3100 para erës sonë deri në vitet 2700 para erës sonë. Arsyesuar si një ndër 7 mrekullit e botës, pikërisht për veçantinë që ka si strukturë dhe të mendosh që është ndërtuar para mijëra vjetësh, pa përdorimin e çimentos apo dhe të agjendës të tjerë. Dhe të mendojmë që atëherë nuk kanë ekzistuar mjetet moderne që janë dhe sot, bloqet janë aq të vendosura fort ndaj njëra tjetrës saqë ndeku midis tyre nuk i kalon 0.5 mm. Fillimisht piramida kishte një lartësi prej 147 metrash, ndërsa sot me kalimin e viteve maja e saj është shkatëruar dhe ka një lartësi prej 138 metrash. Piramida e Keopsit është vërtet një piramid e rrallë dhe me shumë vlera, që e dallon atë nga gjitha strukturat e tjera në botë. Pikërisht për këtë fakt, kjo piramid vizitohet nga shumë turistë që vijnë nga e gjithë bota.